Edhe pse duket shkretir, dikur kjo ka qenë lugina e lumit Devoll. Ndërtimi i dy hidrocentraleve të Moglicës dhe Devollit zhduku pothuajse lumin. Tacira ka bërë punën e saj, por edhe liçenet kanë eliminuar tërësisht rrjedhën. Ktu është pika fundore e liçenit të Banjës dhe lumi i Devoll me prurjet që ka sjell mbeturina inerte dhëra dhe ka bërë që të krijohet kjo situatë e tillë, sepse nuk ka qenë kështu përpara, ka qenë thjesht shtrati i lumit. Këtu ndodhemi pranë fshatit Çekin, ku lugina e lumit është rritur me pothuajse 2 metra për shkak të grumbullimit të dherave, të cilat nuk mund të shkojnë më tej, për shkak të nivelit më të lartë të liçenit dhe eliminimit të rrjedhës. Por duke menduar që këtu ka qenë është pika fundore e liçenit me këtë nivel që është krijuar nga këto depozitime që ka sjellë lumi Devoll, nuk mendoj domethënë që mund të ketë zgjidhje dhe mendoj që do jetë kjo situatë që po ne shohim sot dhe në të ardhmen. Ndërtimi i hidrocentraleve padyshim ka krijuar një pamje të mrekullueshme të liçeneve, por tharja e lumit ka sjellë një sër problematikash në mjedis dhe në jetën ujore.